Kemi edhe një surprizë shumë të bukur tani. Okej. Dhe jam shumë kurioze edhe vetë për performancën surprizë të natës, që vjen në Goca dhe Gra nga Ledioni dhe Sara. Realisht, unë këtu dhe jap vlerësimin para. Si do të votoj juria? Për effort, për vullnetin që kishim për ta mësuar me koreografët Ola dhe Zdalini, që realisht në ndimuan e për 2 muaj rjesht, pasaj unë dula që dhe kapa fustanin, si që ndonë me konkurentët ta. Edhe nuk dhja ka të rullojnë sa një sigletin frikshëm. Dhe kam kuptuar që nuk duhet ta bëjmë më këtë gjë sepse do jemi aty aty me Eno Popin. Po ndërkohë po Ledioni si e voton? Jo, Ledioni ka vesh muzikë, është okay. Okay. Te vallet jo. Domethënë nga që ne kishim praktikuar kur erdhi Shamia, që pastaj erdhi vllai im që dishte Shamin dhe ishte Ledioni aty nuk dia laje rrotullon. Një sikleti nuk kemi për këtë punë realisht. Nisë po fitoj, fitoj njëri tjetrin. Po. Rëndësika eksperiencë, sa dhe pjesë marrë. Po, dhe është mirë të marrë pjesë në dasë të tënde, me ndojë unë.